Mirëmbrëma shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema, mirë po fillimisht ju njohim me disa nga zhvillimet kryesore të ditës. Në Mitrovicë thërret për vdekje një nxënës në hapësirat shkollore, alarmohen mekanizmat shtetëror dhe shoqëria civile. Arestohen 27 studentë pas bllokimit të hyrjes së rektoratit, ata po kërkonin dorëheqjen e rektorit Ibrahim Gashi. Oliver Ivanovicit i zgjatet para burgimi për një muaj, Serbia kërkon lirimin e ti. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë në qëto pikë të ujë. Uji lubeten. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik, Prishtinë dhe në Ferizaj në magistralen për Prishtinë. Kompania Alpetrol, me traditë të lavdishme të punës që nga viti 1989, më e mira dhe më e madhja me mbi 50 pika shitëse të derivateve në Kosovë. Prezence fuqishme në Ferizaj e Rrëfin, 5 pika moderne të shitjes në Ferizaj, 1 pik në Hantëri të Shtimes dhe në Konjuh të Lipjanit. Eurodizel, benzin dhe gaz të cilësisë lartë të furnizuar nga rafinerit më prestigjioze evropiane. Vajra, antifriz dhe artikuj të tjerë me çmime më të lira në vend. Jemi kompani që ju garantojmë cilësi. Alpetrol. Një nxënës i shkollës së mesme teknike, arkitekt Sinani në Mitrovicë, ka mbetur sot në mëngjes i vdekur nga plagët e marra me thikë. Nxënësi Asyla u godit me thik nga një shok i klasës së tij rreth orës 8:30 në ambientet e shkollës, ndërkaq kishte ndëruar jetë rrugës për në spitalin e Mitrovicës. Policia ka arrestuar të dyshuarin duke gjetur edhe thikën me të cilën dyshohet se është kryer vrasja, ndërkaq nuk jepen informacione për motivet e ngjarjes. Ndërkohë, Ministria e Arsimit ka reaguar duke thirrur një takim urgjent me policinë, sindikatën e arsimtarëve dhe me Këshillin e Prindërve të Kosovës. Kjo ministri apeloi te të gjitha institucionet, shoqëria civile dhe prindrit që bashkërisht të punojnë dhe më shumë në ngritjen e vedijes për eliminimin e dukurive negative në shkolla. Disa vjetra student që po kërkonin dorëheqjen e rektorit të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina Ibrahim Gashi u arrestuan sot nga policia Kosovës pas bllokimit të disa orësh që ata i bën hyrjes së rektoratit. Studentët protestues me pankarta në dorë përveç dorëheqjes së Gashit kërkuan edhe nisjen e hetimeve për skandalet e fundit me stafin akademik si dhe largimin e ndikimit të politikës nga universiteti. Kryetari Kuvendit të Kosovës Jakup Krasniqi përmes një postimi në Facebook ka dënuar përdorimin e dhunës nga ana e policisë kundër studentëve, duke shkruar se ngjarjet e tilla nuk i duan vendit, por punë, mësim e jetë. Euleksi bëri të ditur sot se Gjykata Themelore Mitrovicës ka urdhëruar një muaj para burgim për Oliver Ivanovicin, i cili dyshohet për krime, lufte dhe vrasje të rënda. Me marrëveshje paraprake në mes të prokurorit ndërkombëtar të prokurorisë speciale dhe përfaqësuesit ligjor të Ivanovicit, dje ai ishte paraqitur vullnetarisht në stacionin policor në Mitrovicën e Veriut.
pas intervistimit në cilësinë të dyshuarit, me urdhër të prokurorit Ivanović u arrestua dhe u dërgua para gjykatës ndërkombëtar të gjykatës themelore të Mitrovicës, ndërkaq që mbrëmë vonë është transferuar në qendrën e paraburgimit në Prishtinë. Qeveria Serbisë ka reaguar sonte përmes që ministrit të saj pa portofol Aleksandar Vulin duke kërkuar nga prokurorët e Uleksit që sa më shpejt të dalin me akt akuzë në mënyrë që të përkatitet mbrojtja adekuate ligjore e Ivanovićit. Përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian në Kosovë, Samuel Zhbogar, përmes një letre dërguar Asociacionit të Medjave të Pavarura Elektronike, shpreh shqetësimin për mos funksionimin e Komisionit të Pavarur për Media. Është për të ardhur keq që përkundër aq shumë përpjekjeve dhe këshillave, Komisioni i Pavarur për Media është ende pa një këshill drejtues dhe në pamundësi për ta kryer detyrat e veta. Kemi shprehur vazhdimisht shqetësimet tona te kuvendi i Kosovës për mënyrën se si janë bërë emërimet për antarë të mëparshëm të komisionit dhe ndikimin që kishin ata në pavarësinë e rregullatorit të mediave elektronike. Këto shqetësime vazhdojnë të reflektohen në raportet e komisionit për performancën e Kosovës në këtë fushë, thuhet ndër të tjera në letrën e Zhbogarit. Vazhdojmë me informacione të tjera. Një pjesë e konsumatorëve të Kecit i kanë harruar faturat e fryera të energjisë elektrike që kanë ardhur këtë muaj. Ata tashmë nuk e kanë të qartë pse duhet të paguajnë nga dy fatura kur muaji ende nuk ka përfunduar. Kecit thotë se kjo është mënyrë e re e leximit të njësorve elektrik, por i siguron konsumatorët se ata nuk do të dëmtohen. Banor të komunës së Ferizajt ankohen për faturim të dyfisht gjatë muajit janar, derisa nuk e kanë të qartë pse po ndodh kjo, ata thonë se duhet t'i paguajnë faturat edhe pse muaji nuk ka përfunduar. Madje sipas tyre nuk i kuptojnë as borxhet që sipas Kecit janë akumuluar për shkak të regjistrimit me vonesë të harxhimeve. Paguta tash më në muajit e dy faturat. A e kuptoni pse ju kanë ardhur dy faturat? Tash po thonë që me këtë farë sistemin e rizdi. Në çfarë data ju kanë ardhur këto fatura? Më në 15 ditë më kanë. 4 ditë kanë paguar, tani më 15 ditë plus 20 ka ardhur. Dyjat janë për muajin janar apo po çashtu tash në mes muajit kanë ardhur, kanë kontrolluar në fillim të muajit. Njëna është në fillim, njëna në mes. Që ke fundit ka në mes, kjo 20 euro ka ardhur. Ajo tjetra ka ardhur 40 euro. Ashtu. Po, plus edhe për do tjera i këmë pasë po 0-0 mirë, po përthojnë këta që i vinë me vonës edhe 37 euro, po dhe një janë të stikë. Dy, një për, do më dhëmë për një mujë, tjetra për 10 ditë. A e dini pëse e keni qartë, pëse e keni marë të? Po sigurisht ta vjenë vetëm për 20 ditë, kjo e janarit. Qashtu më kam thonë, nuk e di. Dhe si shoni jem kjo, shoni normale apo? Po jo, masi nuk në vazhdimësi nuk është, nuk së di tash ta këqyru mas janarit që shko në vjen. Ndërkaq në përgjigjen e Kecit, thuhet se arsye për këtë ka qenë mënyra e re e leximit, ndërsa shtojnë se konsumatorët nuk do të dëmtohen në asnjë mënyrë dhe se nuk do të paguajnë më tepër se 12 taksa brenda vitit 2014. Edhe njëherë, sigurojmë të gjithë konsumatorët që nuk do të dëmtohen nga ky proces dhe prezantimi i mënyrave të reja të leximit të njësorve dhe faturimit është në dobi të konsumatorëve të Kecit. Ndërkaq për faturën e muajit rrjedhës zotohemi se nuk do të ketë shkyqje, u tha në përgjigjen e Kecit dërguar televizionit Tema. Gjatë gjithë verës u ankuan se nuk kanë pasur ujë, e tani kur e kanë, ankuan se nuk mund të shfrytëzojnë për pije. Banorët e fshatit Tërn e fajsojnë kompaninë rajonale Bifurkacioni se e ka zvaritur intervenimin për sanimin e gjendjes, kurse kompania ankohet në inkasimin e dobët të borxheve nga konsumatorët, por e pranon se gypat e ujit janë të cilësisë së dobët. Ankohen se gjatë gjithë verës nuk kanë pasur ujë, e tani kur e kanë atë, nuk mund ta shfrytëzojnë për pije. Banor të fshatit Tërn thonë se ka javë që çdo mëngjes kanë telashe me ujin e pijes nga ujësjellësi, me që sipas tyre uji është i turbullt dhe për këtë e fajsojnë kompaninë rajonale Bifurkacioni për shkak të zvarriqeve siç thon ata në intervenime.
e kemi njoftu edhe drejtorin e shërbimeve, e kemi njoftu edhe drejtorin e bifurkacionit disa herë, kam qenë prezent ona në zyrën e tij disa herë, e kemi njoftu për këto probleme, edhe ata janë ndjeni, edhe asnjëherë nuk kanë arritur që të eliminojnë këto probleme. Megjithatë, ne sa jemi gëzuar atëherë kur është lëshu kjo ujësies, po as tash jemi në zhgënim për arsye se as tinës verës e as tinës dimës kemi ujtë pishëm. Na për pagu si në tregë, shoti jonë, a ujtë kina si herë. Do thot sezona e verës 4 mujë, as një pikë, me konë të dekë pikë të ujtë së njavlja. Do thot, une nuk e di këtu, në Somali që të ujtë nuk e përdojnë, në Somalia nuk e përdojnë. Jo, 15 vite mas lufte, me përdojnë që të ujtë, është mjerishtë. Ka ne për dhe peke, këtë vini, i lajmërojmë, a vini mas një avdite, një dite qelin, dytën ditën e kapin kishe qatësev, e montojnë, apet në eshet, shpërthen. Me këtë uj, shme thonë shumë, ashtë 20% ashtë 30% s'muna mi pasu. A vesh, heq mo, mas me ka një posë, shka i kënë mi shpo, që të janë 11 metra, edhe ajtë ashtë bëq uj, ka zonë me ra, edhe që ashtu ka zepse. Në anën tjetër, udhëheqësi i kompanisë rajonale për ujë e kanalizim bifurkacioni, derisa u ankua për inkasim të dobët, e pranoi se gjypat e ujësjellësit në atë fshat shpesh po shkaktojnë telashe. Ai premtoi se shumë shpejt do të dalin në terren për ta verifikuar gjendjen, megjithëse sipas tij analizat e ujit flasin për një cilësi të mirë. Diçka do ta studiojmë ne, mirë po sipas gjitha gjasave po del që cilësia e gjypave në atë pjesë nuk është i mirë, kështu që sa i përket inkasimit janë sistemi mohocit dhe sistemi i kosinës, cilë ku bën pjesë dhe tërni. Domthonë aty as 30% nuk ka shkolla inkasimit. Domthonë shpenzimet janë shumë më të mëdha se që ne marrim tyra prej tyre. Ne do të shkojmë tërë, do të angazhojmë ekipet të ditë dhe do të verifikojmë se është jo brenda javës, ata do të shkojnë ekipi jo nesër atje. Do të verifikojnë edhe do të marrin intervista për qytetarë, shiqojmë shka është problemi. Ne jemi për mi ndihmu dhe për mi furnizu me ujë, vetëm ata do t'i kryjnë obligimet. Fshati Tërni komunës e Ferizajt numëron rrëth 170 familje me rrëth 1000 banor, shumica nga të cilët shfrytëzojnë rrjetin e ujësjellësit si burim alternativ për ujë të pijes. Komuna e Ferizajt dhe Caritas Kosova nënshkruan marrëveshjen për vazhdimin e bashkëpunimit të nisur një vit më parë për bashkëfinancimin e qerdhes së fëmijëve në lagjën e re të qytetit. Kryetari Muharrem Sfarqa paralajmëroi se shumë shpejt do të nisë edhe vlerësimi performancës së kuadrit të punësuar në këtë institucion, një çështje mjaft e përfolur vitin e kaluar. Kryetari i komunës së Ferizajt Muharrem Sfarqa paralajmëroi se së shpejti do të vlerësohet performanca e kuadrit të kopshtit të fëmijëve në lagjën e re. Këtë deklaratë Sfarqa dha me rastin e nënshkrimit të marrëveshjes së bashkëpunimit mes komunës së Ferizajt dhe Caritas Kosovës. Me këtë marrëveshje vazhdon bashkëfinancimi i qerdhes në lagjën e re nga këto dy institucione i nisur një vit më parë. Është drejtësisht normale që ne ta vlerësojmë kështu edhe funksionimin, edhe performancën e secilit njeri veç e veç që punën atë, edhe të stafit menaxhues. Por që ne nuk paragjykojmë, kështu, derisa të mos ti kemi kështu në para vetës analizat. Ajo është një kontratë e bërë mes ish kryetarit dhe Caritasit, e cila kontratë vetëm rikonfirmohet çdo vit. Aty nuk ka ndryshime, aty do të participon si pas marveshës që e kemi komuna, Caritasi edhe i treti faktor familja, fëmijë. Po ashtu, një bashkëpunim i mbështetshëm mes Caritasit dhe komunës do të vazhdoj edhe në funksionimin e qendrës sociale në Dubrav. U paralajmërua se me mbështetjen e Caritasit në shëndetësinë e Ferizajt do të punsohen 10 punëtor shëndetësor. Ne nuk mund të themi decidivisht që do të punsohen ata që kanë qenë deri më sot pjesë Caritasit, kështu të soj marveshje me Caritasin, por që në fakt ata do të kjenë përparësi absolute për të qenë staf i drejt për drejt i nënkuadruar në kuadrë të QKMF-s, dhe këtu s'ko dilema, kështu do të ndodhë, ndërka që rritja nevojave edhe për një staf tjetër i cili do të jetë për kujdesës ndaj njerëzit të ashtu quajtur të lidhur për shtrati, është obligim i joni, i Caritasit, i drejtorisë së shëndetësisë,
që tregojmë një përkujdesje ndaj njerëzve të cilët kanë nevoja të veçanta. Ata ndoshta i kanë edhe kushtet elementare të jetës, edhe financat, por ju mungon faktori njeri, ngrohtësia njerëzore, që ata të vizitohen, të komunikohet me ta, marrin shërbimet esenciale, që kanë primare, që vërtet mës të ndihen të vetmuar. Në marrëveshjet e nënshkruara, u tha se përqindja bashkëfinancimit në këto dy projekte do të jetë 60% Caritas Kosova dhe 40% Komuna Ferizajt. Organizata jo qeveritare INPO kërkon që hapësira në mes të objektit të Kecit dhe gjykatës themelore në Ferizaj të emërohet sheshi i fjalës së lirë në shenjë respekti për lirinë e fjalës. Pikrisht në këtë vend në vitin 1985, me vendim të gjykatës së atëhershme komunale, ishte djegur publikisht libri 14 autor, që ishte një antologji poetike e botuar nga 14 autor ferizajas. Për këtë shesh, i cili nuk ka emër, INPO e Ferizajt e ka një ide. Kjo OJQ, përmes një kërkese drejtuar Komunës së Ferizajt dhe kryetarit të saj, po kërkon që hapësira mes Kecit dhe gjykatës komunale të Ferizajt të emërtohet sheshi fjalës së lirë. Sipas INPO-s, para 28 vitesh, aty publikisht, me vendim gjyqësor, ishte djegur libri i parë në Kosovë me titull 14 autor. Alban Haliti nga INPO thotë se emërtimi i kësaj hapësire me këtë emër, përpos që do të ishte një nderim për të kaluarën, do të ishte një shpagim moral institucioneve ndaj sakrificës së të gjithëve. Prandaj në përkujtim të sakrificës që autorët asaj kohe, autorët domethënë kanë bën për ta shkruar këtë libër i cili ka qenë ndaluar prej pushtetit dhe në nderim të fjolës së lirë si vlerë e cila do ta simbolizonte këtë qytet, kemi kërkuar që pikërisht ky shesh të emërohet si sheshi i fjolës lirë. Përveç emërtimit të sheshit, përfaqësuesit e organizatës INPO propozojnë edhe destinimin e ardhshëm të kësaj hapësire publike. Më vonë do të kërkojmë nga kuvendi komunal që këtu të vendoset një monument e cila do të simbolizonte fjolën e lirë dhe mundësisht do me thonë të vendoset një tavolinë e cila do të shërbente për debotet hopura. Kjo iniciative INPO-s u mirëprit edhe nga disa prej autorve të kësaj përmbledhje poetike. Edhe pse kërë shikon atë njërën prej prizmet sotë në buko që nuk ho kome diçka, mi të dhe të përkohën për e thonat, ka qenë plërish mund shprejmë një insinuat që ka dëmkos biografit e disa autorve për Izajas dhe jo vetëm ka që. Ka dëmkos edhe jetën e tyre, ka djegur edhe jetën e tyre, ka djegur edhe talentin e tyre. Shqeqenia civile kujtoj se ka vlerësuar mirë, do të ishte mirë për Ferizajin, për kulturën. 14 autor është antologji poetike botuar në vitin 1985 nga 14 autor Ferizajas. Me 3 deri në 5 poezi është përfaqësuar se cili autor për zgjedhjen e të cilave e ka bërë Rami Tuda, ndërsa autor ishin Afrim Demire, Barthrangu, Bisar Mehmeti, Borisav Bojkovic, Fitnete Tuda, Gani Bytyqi, Ismet Aliu, Jovan Sari, Kemal Aliu, Mendu Leka, Sami Vranovci, Shqipe Azemi, Gjeladin Regjepi dhe Ymran Abdullahu. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur në kuadër të këtij edicioni të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicione tjera.